الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم عز وجل فرندلين التي فعل الدين وكم صلوات وسلامة أدب محمد صلى الله عليه وسلم فامين ستي تندرش وشعب التي في سنك دي خفصوز وتروق ستي دلتي تنجكيمت. Vazhdim me jetën e ndryshme të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ku sot përmendni hapat e parë të hijretit dhe largimin e parë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nga shtëpia e tij në Mekke, në të cilën shtëpi më asnjëherë nuk kthehet. Kjo është Elbedaja, shtëpisë së vet, ku Muhaj ndron komshit e vet, ndron shtëpinë e vet, ndron vatanin e vet, niset në një rrugë ku nuk ja din fundi, niset një drejtë ku nuk din kur të kalon, niset me një plan, projekt që do ta realizon ku si dihet fundi. Dhe kështu bën punë të mëdhaja, dhe kështu nisin punë të mira që kërkojnë sakrifikim, që kërkojnë vendosmëri, që kërkojnë bindje të vepër nga Allahu azza wa jalla. Asnjë punë e madhe, asnjë ndryshim në histori nuk ka ndodhur me lehtësi dhe kolajdat. Dhe çdo ndryshim, çdo përparim, çdo avancim, çdo formim të një shteti të madh e të lirë e të drejtë, bile edhe të padrejtë, ka kërkuar sakrifikim, këmbullje, angazhim jashtëzakonisht të madh dhe bindje të fortë. Dallimi është në të se muslimant këtë bindje të fortë në mbështetjen në Allahun azza wa jalla, kurse të tjerët e përqendrohen në mbështetjen në ideologji dhe në teori të kota të zot janë të babaza dhe të papranueshme fatalisht. Por me gjitha njeriu, kur t'i merr shfaqet, kur t'i merr sedekët, kur t'a angazhohet për qëllimin e vet, dhe për synimin e vet, dhe të vënon me drejtësi dhe me sinqeritet, Allah ja mundëson të arjet. Allah ja mundëson të arjet një gjithë tim. E të mos nësë kërë është pyte Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili ma në mes të natës në largohet nga shtëpia e tij. Deri sa Allah tregova që jo musliman nuk kuptuan se ka dalë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kur dikur erdhi njëri dhe tha, e pa shtatesa Muhamedit. Ato me njëherë u futën në shpine pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e morën Aliun në rrugë dhe e rrethën dhe e lidhën midis gjakës, me qëllim që t'i bëjnë presion që ai të tregon se ku është Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Aliun radhiallahu anhu u betejke në Allah dhe thonte, vallahi nuk e di ku është, sepse me të vërtetë nuk e di se ku është Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Tregova që ata shkuan edhe pas tisën edhe në shpinë e Bubekrit radhiallahu anhu, ku arrëhen edhe e smajnë bint qikën e Bubekrit radhiallahu anhu, edhe ata arrëhen. Edhe ajo tha, vallahi tha, si di ku është baba jam. Dhe Muhamedi sallallahu alajhi wasallam drejtohet në drejtim të Jemenit, sepse ai ishte vetëm se mushrik kanë më kërkuar në udhën që dërgonte në drejtim të Medinës. Dhe ajo u drejtua në drejtimin krejtësisht të kundërt, që të humbe gjurmën e vetë, që të humbe nishanin, që të mos mujë me e gjithë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam vendosë që të vendosët në shpellën thëvë. Shpella thëvë është shpellë jashtëzakonisht e madhe, e cila është e rëthunën me gurës të ndhejnë të cëtërës qasit, a i cili ka pa shpellën thëvë, e dinë ku është. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tamam mrinë atë, lohët, sepse si që përmendet në transmitime që i përmendit në Hisham ibn Abi Tuhalej, komentatori mirë njohur jetës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam gjatë udhëtimit të tij prej Mekës deri në Thaur,
Hetskembe majët e kishtave, hapa, me skajet e komës e ti, duke këti komët në të djelë dhe në të majtë, që do të mos të në gjurë të komët e ti, sepse e këtë që një drejtim, ku njerëzit e kishin të akon me njëzë në to. Sëpse dhe aje din të se, kur më shtrik të Mekës, do të dojnë në kërkimin e ti, nëse i shojnë gjurë më të komët e ti, këto gjurë do të tërgojnë dheri në atë vend, sepse në atë vend, nuk kalon të asë kushtjete për kose e kërsira. Njerëzit nuk hecin në atë vend. Dhe Muhamedi s.a.s. po i merë shkaqë, po i merë se vetët. Nuk sot të në më pështetë anë Allah edhe kaqë. Nuk sot të një pejgamber i Zotit edhe kaqë. Nuk sot të në kam një jetin e mi edhe kaqë, jo. Pejgamber i Allahot, musliman, një jetin e mirë, në pështetë të rëkull të fort në Allah në asërgjë, me gjithat i merë se vetët. I më qërë gjurët e kompë të ti. Dhe Muhamedi s.a.s. në ditën e gjumon, kur mrim në fillimin e shpirës të lohët, e për Bekri Rada dhe Anhu, merë në shpirën e ti, pejgamberi s.a.s. dhe e afron deri në vijën të shpirës. Deri në vijën të shpirës e afron në shpirën e për Bekri Rada dhe Anhu, Muhamedi s.a.s. Në atë kohë dhe jasë të kolishtë rëzikshme, ku kishtë vetëm kafshtë e egra, e rëthune me thera, me shkëmbin, me gurës, që të rëshqasin dhe janë të rëzikshme, edhe sotë e sotë të vëzër, me gjitha punimet që janë bënë në shpedën të dhe, edhe në shpedën tjera, ato që janë bënë nga që kërë, sotë e sotë është shumë ronë në gjitha të natë. Oshë vështirë me brinë dhe nga, kjo njeri me konë, i fort, e ko kështi zaranti dhe një. Vetër kërta shosh, atë kodër të madhe në gjigante, në shenë kontë. Muhamedi s.a.s. hikë me dinin e ty një atë kodër. Vallahi, thunë me vallahi, qdo sem vetër për dinin në Allah të zëgjë. Qdo sem dhe qdo sem vetër që kjo fejë sot tjetë këtu me ty. Ky din ki islam të jetë me ty sot. Që sot ti t'je shpjesë e kësoj në gjumoj, në di u krenarë. Kënaqo, edhe me pësim dërme kësi të ush me dashkë të fej, edhe du të allon dhe falendratam që dhe e kështu s'ka ka sprova. Qfar të lashës, qfar sprovash, pe nga mberi allonët, ko Allah ozë zënë ka mujtë, vetë me fjallën këmë të fejë punë, që zëtë zëtëmit dhe zënë qëllit të e punë, ama, kjo ka ndodhë që ti të ma shumësim dhe i rënek, se qdo punë e madhe e vjenë me shumë satifikim dhe shumë nga që. Nuk vjenë ashtu dhurat për i qimit. E po Bekri Rada dhe Anhu e barë dhe i nëtë Muhamedit s.a.s. dhe kur më mërinë ma ati thonë komentator, edhe atë e në shumë nëtë. Lodhët edhe po Bekri Rada dhe Anhu. Në shpirë që ndrejnë ditën e gjëmo, ditën e shtonë, dhe ditën e tjerë. Gjatë kësaj kohë e Bubekri radhiallahu anhu kishte angazhuar Abdullahin, djalin e tij. Kishte angazhuar djalin e tij që t'u sillë ushqim dhe lajme për çdo ditë në shpinën e tij. Çka bëkë djali i Bubekri radhiallahu anhu? Çobonin e vetë me dhënë të vetë. Mas e Bubekri radhiallahu anhu e ka dërgu dhe i ka thotë që është dhe të kullosin të tina mdekë. A ty para shpilës të, pse, i vogën e me lenqë, që të hunë të ragin, të hunë gjurëmën e babës e vetë të Muhamedi s.a.s. Dhe ka në tjetër, që Muhamedi s.a.s. e prea të tomë e lhazët dhe tazët të që. Shqinë një djani i vogën sa i menqë. Qëpar kujdesin e dashurije, ndaj, Muhamedi s.a.s. ndaj hoqës dhe djetarët, ndaj hoqës dhe djetarët, cënë të pje ka për naturisht një babë që ka shumë të pje dhe shumë të kratë. I qënë dhe e ka spekulot në atë dhe, që të humbin gjurëmën e kombe të Muhamedi s.a.s. dhe babës e ti, dhe që asë këtë nëse shumë dhe mërë që të nëgjitët dhe të gjenë babën e ti dhe Muhamedi s.a.s. Dhe për qëtë natë, që i ke gjumin e peke,
të babaj ti të mamili sa sëllë, dhe ju të regoj kështë shka është të këtodhë në Mekë. Dhe babani me dhe tha, se Mekasit, në krye me Mulehedin, kam dhonë shpëblim 100 deve, a i cili ufëve ju kam të gjallë për të vdekë. Dhe tha, o babë, tha, gjithë kalërësit dhe luftarët më të shkaftë, kam dalë dhe ju me ju kërkojnë. Kam marë me vete njerës, ekspert, të cëtë din i kërku gjurëmët, dhe din me i përcerë një shonët me njerëzit i lomë, që ato të tregojnë atyre luftarëve ku jenë një që ju ata të kërkojnë. Apo të ju zonë të gjallë, 100 deve shpërblim. 100 deve shpërblim, se kur me thonë sot, 1 milion euro shpërblim. Pse? Vetëm se këta feshe, hajde a dhërën e Allah, në nërgohën në shqipët. Vetëm se ishin muslimat, ishin njerëzit më të rezikshën për gjithë në nërgohën. Për këtë dhe shpallët ki fletë arrest, që këta njerëzit më të rezikshën për sigurinë e me kësë. Pse vetëm se fëndin a muslimat? Subhanallah. Për Allah pa zëgjët, Allah në zëgjët kërë e ka përcaktu një gjëllë dhe robe besimtari i menë shkaqët e sebebër, s'ka kushe në poshtë përcaktimin Allah në subhanën ata. Djarë e bëbetet, në mëngjes herët, shumë para sabajt, u kthejke në Mekë. Dhe u qekë në mëngjes, kurse ka fletë në Mekë. As kushe vërejke dhe nuk mi kemi kuptu se ki fletë të këtë, e në sabaz zëgjët në shpinë e vetë. Rekje sa rekje me Mekasit, u pajiske me informata të reja, apet mirë ke ushimi dhe pije dhe adërveke Muhammedin s.a.s. në shpirën të thërë. Që duke thonë se edhe informatët janë zdeza për një qëtë nësishme për organizimin e jetës këtarë, që na muslimantë. Që na muslimantë duhet t'jemi nërbamës dhe në basë të informatëve që i kemi të bëjmë organizimin e jetës tonë fetare dhe shëqërora. Nuk banë një asë gjësuatë. Nuk po thamë më po shmijamë. Nuk po thamë më po munafikë. Që mi bajtë lafët e njerës dhe të dushman të muslimanë. Ja, që të mos i këtë shkuptojë të këshkepë, e ti vjenë një së shmijamë. Po themi, se kjo e të tëtë informata publiket njohra në mesin e njerëzve, duke mos shku dhe me vëndu venqin në derën e dikujt, në telefonin e dikujt, me apërgju dikujt telefon, e me ngu më zderën, e me marë informata për djazën të majtë, e me përcjen natën e ditën, e pas taj me thonë, kështu ka ndodhe të muslimat. Jo, kjo të shka tjene, kësoj i thënë shpion nërë, a kësoj nga që për përmendin me këto, i thënë qka, me pas informata për atë që ndodhë në përdiqëmëri, ajo që është informatë publike, që kretu njoje, a matinë se rinë mali, a që sotë të sundë është me ditë. Edhe këtë dhe pratë të djane për Bekri të rrëtë lanë, u hënë që këllë qarë në brendit e Mekës, dhe për qëtë këtë shfarë po ndohë në atë, qëfarë në lëvizje shkanë. Dhe të njëtën dhe për qëtë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kështu ndohë të redit të vërë, e po bekët dhe të vërë në hyrjet të shpevës të vërë, i thëtë jarë së në ndohë, thëtë nga dalë thëtë, unë të avate hyrje në shpevës, që të regonë për kujdesin dhe dashurin, jasë të njështë të mërë të jashtë bekët dhe ratë e vërë, për Muhammedin së vërë të vërë. O dhe të dashurje si në qatë, dashuri që nuk lidhët për të njohë dhe për interes, lidhët vetëm për hirtë Allahu të zëvëgjëtë. Se vetëm kjo dashuri ja mundësën njëri që ta rezikon edhe jetën e ti për t'i kënë tjetër, që e qëmonë, ndërëmë dhe respektonë, si që ishte Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Të tjarë së Allah, të t'i ullu këtu kushon, e unë për t'a përgadis, ndërëndinë e shpevës dhe pëtrasja rëzumë. E Bubekri radhiallahu anhu, brendit e shpevës, e shese hyrja e saj, o shumë vështirë, e hapë një hyrje të vogël, sa të mund të futët Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Entre ti kishte thera, kishte mbeturina, kishte plumbra, gjitha të thera i largoj për këtë.
dhe bërë një vend të përshtatshëm të pastër për Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Nxori gjuhën e tij, shtroi në tokë. Dhe aty në kryet të gjuhës e vendoi një gurtë në mosht që Muhamedit sallallahu alajhi wasallam ta vendon kokën e tij. Dhe tamam Muhamedit sallallahu alajhi wasallam lodhët dhe të provë lodhi aty Ebu Bekri radhiallahu anhu i thotë: "Ja Rasulullah, hajde ta sëlejnë në kitë kashë." Muhamedi sallallahu alajhi wasallam vjen në flet, vendon kokën e tij të ndërshme në atë burg të lumshët, të cilën ja kishte treguar Ebu Bekri radhiallahu anhu, dhe gjitha këto detaje që po i përmendim ju vëllezër, është për me pas të qartë dashurinë jashtëzakonisht të madhe të Ebu Bekrit radhiallahu anhu, njëri të cilën njëri Allahu në Kur'an e përmend. Lusa Allah më zë në gjithë, që të nërë mire të tim të njënë dhe në kjeratë, të vazhdejmë të nërë, që më nashme për këndër i takë në përmendë.